Ei vetëmi që rosë pa i gzjash që njof, shpinë se keme bërë, shpinë e keme majdanoz. Si më thumë, të ako mush bargu në buke kosë. Ti e di shumë mirë se qa bëhet nëse lojën unë e shvendosë. Oho! Psych! That's the wrong number! Se vetë su një kapish, ju si e një shokë, e një interes për bashkët. Ja dhe ca rejta për këtë si shkelën bukën. Kiske pas me hongër në barë, kum ta mushë. Më rekuje sa i egër, haba daba në mikrofon. Hajde ruma, më falë ruma, se thu do të rënë. Që janë të muha bete.